Në këto kohë kaq të vështira për të gjithë botën e për Shqipërinë, ne fëmijët duam të themi faleminderit. Faleminderit mjekëve dhe infermerëve tanë të mrekullueshëm për punën e tyre të palodhur. Dhe ata janë njerëzit që janë kaq pranë rrezikut se kushdo tjetër. Ju jeni të pazëvendësueshëm. Shumë faleminderit. Faleminderit policia shtetit që ndodhet jashtë, dëgëroj të rendin dhe sigurit në këtë situatë të jashtë zakonshme. Faleminderit policia shtetit. Faleminderit farmacistë betar që vazhdoj të jenë në punë, ndërkohë që ne jemi të sigur në shtëpi. Ju bëni një punë të mrekullueshme. Faleminderit, mua, ju bufuar. Faleminderit punojësve të postës e postierëve tanë që na mundësojnë të dërgojmë dashuri përtej e përtej kufijve të mbyllur nga korona. Ju bëni një punë të mrekullueshme, faleminderit. Faleminderit forcave të armatosura shqiptare për solidaritetin dhe për kushtimin. Ju bëni një punë të mrekullueshme. Faleminderit. Faleminderit gjyshër të dashur që qëndroni në shtëpi. Ju artista, ju shofira, ju furnizues, të gjithë ju na keni treguar se sa të mundshme nga gjërat kur ne qëndrojmë krah për krah me njëri tjetrin. Deri që punojnë si të supermarketeve, që lini familje tuaja në shtëpi për të qënë në shërbimi tonë dhe në këtë ditë të vështira. Ju bëni një punë të mrekullueshme, faleminderit. Faleminderit ju shqiptar të Kosovës dhe të Shqipërisë, që rrini në shtëpi dhe që besoni se ne do e dalim. Ska asnjë dyshim, ne të gjithë së bashku do e dalim. Sepse ne, ju duam të gjithë shqiptarët tanë të dalim.